Ja dhe momenti galeris dashur miqi dhe sot është rralla e një doktori, po qa doktori, zotni doktor, që nga viti 1982 deri në vitin 2004, Luka Qimi, mi mbrëma profesor, falenderi që ke gjetur kohë, ka qënë doktori ekipit kombëtar të Shqipëris. E thash mirë vitet se kështë me rakë. Që do thot t'esh doktor i kombëtarës shqiptare për 20 e kusur vite? Për nga përgjësia, po dhe nga emocionet e gjitha bashkë. Sigurisht është një detyrë e madhe që unë e kam vlerësu që nga fillimi pa e njoftë mirë problemin, por duke u fut dhe duke kalu vitet, kam vënë në re që është një detyrë, nuk ishte si që kisha mendu, ishte më e fortë, më e dashur dhe më e qëndrueshme. Sigurisht unë për 22 vjet nuk u shkollaj të rrish në një ekip përfaqësues, sepse kam kalu të dyja periudhat, edhe shumë njerëz më shaka thonin Luka, mjaft hëngër ne, do me hëngër edhe kënej, por me ekipin kombëtar nuk ishte punë të ngrëni. Ishte një mobilizim shumë i madh. Edhe një person dhe shumica, kështu duhet ta kuptojnë, është një detyrë me të vërtetë vështirë, se këtë bësh me shumë njerëz, këtë bësh me shumë mendime, me shumë gjykime, të cilat duhet t'i peshosh mirë edhe t'i vlerësosh. Që nga 82-shi, ko, po them tani, Shyq Ballgjini, Lipër Naska, Agustin Kolla, Ben Mingrat, Jo, ke Agustini, ja unë, ke Agustini. Ke Agustini, që për para këta, ja që për para, me Shyqin, unë jam nesh vetëm në Skoci, kure morëm për përforcim, kur ishe me Partizanin. Se ke, po, me Partizanin. Jo, ka qenë në i periud në 1979. Jo, për mënda të sejmë, po mirë, ke Agustini, Qimuqa, Sur Demolari, pastaj Demolari ka qëndru gjatë gjithë kohës. Qa ne me Perlat Musto, pastaj dhe vazhdojnë me ekipi. Po me Foto Strakoqën me këto. Gjithë grupin. Ta, gjithë grupin. Një grup shumë i fuqishëm. Një galeri ndryshe, do t'gjone, dëgjo, dhe emocionojmi sot bashkarisht. Një falendëri shkon për Lazër Ue, partner tashmë zyrtar i galeris. Vëndi i dur që t'je vetë besim, vetë siguri, bon kings që ka bërë mua, kështu që fjalet e te për ta janë fukarëllëk. Lazër Ue, zgjidh një halin, ke doktori, ke bloku, aty ke kati dytë, takimet dhe çdo gjë. Doktor, nisim direkt një galeri, sepse jemi realisht nderuar që ju kemi sot tu, po të shohim pak më shumë për Lukën, se emri jot në fakt edhe në kohën atëshme qarkulloi gjithmonë. Luka e boni këtë ngritin kom filanin, domethënë e aq shumë i familiarizuar me ne saqë sikur jemi në familje. Po, njohim diçka më shumë edhe nga origjina juaj, kështu që kemi një foto të parë që janë gjyshrit. Gjyshrit e doktorit që ju do shihni aty dhe do na thoni pak më shumë për. Oh, ky është gjyshi im. Unë kam emrin e tij. Luka quhet gjyshi? Luka, po. Kurse gjyshi është Ana, është atë zanë me babën tim, kjo është një fotografi nga më të vyërët i kam në shpi, sepse është e 1903-shit. Është rrugë kjo fotografi. Fotografi e 1903-shit. Baba ka lindur me 1904-ën. Gjyshi ka qenë... Baba ndërkohë është, dhe bëtën është në barkun e nënës në këtë fotografi. Po. Qa speciale fotografi. Po, fotografi shumë e bukur. Gjyshi ka qenë një trektar në Vlorë, se kjo është një foto në Vlorë, bëme. Po? Po, më përqen se gjyshi është dhe me fustanella, dhe fustanella ka një simbolik kombëtare të jashtë zakonqme. Pa tjetër. Që ka replikat e veta, por ne shqiptarë dalim fitimtar me fustanellë, sepse është tamam e kombëtare. Në diskuto. Kjo është në fakt një veshje ceremonie. Kjo është një veshje ceremonie qytetare e Vlorës. Sepse Berati dhe Vlora ka qenë shumë të lidhë me njëri tjetrin, dhe si mas disa autorve, Vlora është një prodhimi Beratit. Jo për t'i ullë Vlonjatës, se s'kam nërmen fare, por Berati ishte shumë i fuqishëm dhe e kishte nën patronajin e vetë, si me thamë. Dhe kishte nevoj për një port, kjo ishte Vlora. Vlora pasaj u populu, sepse qëndrat, kur bëhen porte, bëhen pasaj kanë shkëmbime dhe shumë gjërët. Po ju me originin nga Berati vetë? Ne jemi me originin nga një fshati Berati, quhet Vokopola. Vokopola e Beratit. E Dimalit. Ose urës vajgurore që ka qenë... Ura vajgurore, më bukur se ato vajgurore. Ati i kemi rënë një tonë. Ati e ka qenë stërgjyshi, bile unë kam pas një... Baba i Lukës ka qenë Kozma Heqimi, një kirurg popullor, që operon të kataraktin e syve, po edhe ka të dhënë, i kam gjetë në arkiv këto të gjitha, a i ka hishte gurë të fshikës surinare, po dhe operon të hernjet. Këto tre gjëra i kam gjetë në arkiv.
që në 1900-ën e më përpara. O, shumë më përpara, 1800 sa. Pra si e ai shtetiste me një trast, si që ishin zakon po? Për Gjerajt, se Gjerajt, do me thonë kirurg. Gjerajt? Dhe gjyshi ishte kirurg. A. Dhe kur jam bëhun kirurg, baba është... Se më vjen emocionohem, diçka baba u gëzu kaq shumë, unë nuk isha qef mjekësi, faktikisht. Baba tha një gjë, tha, do të bësh në këmbë të Kozmajt, tha. Do të zotëzor gjyshnë? Pa, gjyshnë vetë. Shumë e bukur. Unë ata kisha su gjyshtë të shikë. Kemi një foto që është martesa e prindërve, të tu që është... Po, këtu ka dalë baba... Edhe më përri këtu, a, këtu po, me. Këtu baba ka dalë nga kisha, ku ka vën kuror me nënën time, po ka një moment shumë interesant, se, sepse baba ishte pak më i shkurtër se nëna dhe shokët e babës e rregulluan për t'i vënë i kapelit të dali pak më. Kapelet këtë rrugë. I thash unë babës që këtu ke fillu ta mashtrosh pak nëna. Po, ka qenë një mashtrim interesant, e kupton, baba në këtë rast ka qenë muzikant në bandën mbretërore. Se gjithë këto që shikoni ju rreth e përqark janë të bandës mbretërore. Kurse ai personi aty, ai oficeri i gjatë, po. Ai është Frano Vaculli, një dirigent që e kishte marrë zogu për bandën e vet. Për bandën e vet. Po. Kurse ai djali që ka nxjerr kokën atje është Tiç Parapani. Tiçi, futbollisti i Partizanit. Çfarë thotë ti më? Kurse djali që është mbi atë është Prokop Myzdeqari, hero i popullit. Hero i popullit. Po. Këto janë kushuritë e babës. Kjo është një dasëm në Tiranë, mos gaboj, po, kjo është në Tiranë, në kishën që u prish që u bë 15 kaç. Po. Atje kanë qenë dhe shtëpitë e gjyshit. Po këta janë gjithë kolegë të babit që janë të orkestrës, ë? Po, këto janë të bandës, jo të orkestrës, të bandës. Kurse këto tjerët janë... Po, baba në band çfarë i bini një instrumenti? Baba ishte trompisti. Trompisti. Bide ka qenë dhe tromba e pare cirkut shqiptar. Pasandaj erdhi ky Çurçia. Po. Po, e dorëzoi baba sepse ishte në bandën ushtarake pastaj. E kuptoj, kuptoj. Kështu ka qenë historia. Po me nënën ku janë njoftur? O, me nënën kanë një histori shumë të bukur sepse baba ishte qeraxhike nëna. Dhe nejti gjatë aty gjyshi një ditë edhe natën bile e trokiti në derën e babës, u çu baba si është puna se e njifte. Tol Dimroçi se nëna është vllahe me origjinë. Aha. Po. Edhe tha një gjë, tha, Zotin Petro, tha, gocën do t'a japë ty, tha. Si mëri, tha, baba, tha, si mund t'ma japë, unë jam edhe fshatar, tha, me origjin, tha. Nesër iki nga banda, unë shkoj, jo, mere. Edhe e njofti babën në thellësi. Aha. Atë njofte e ki pat gjyshin për babën, atë njohje pata dhe unë me kalimin e kohës për babën. A ishte me të vërtet njëri jashtë dhe konqë. Sa bukur. Nëne ishte smur dhe mos ishte baba, nënës do t'i shkurtoje shumë jeta. Po, dhe baba ka bërë shumë për nënën. Kjo është një marrëdhënie që nuk e besoj të gjendet në botë. Nuk e besoj të gjendet në botë. Sa vëllezër e motra jeni, profesor? Unë kam pas një vëlla, por nuk jeton tani. Mm-hmm. Ne kemi qenë dy djem, Arqilea edhe unë. Dy fëmijë. Këtu është një foto, kemi dalë të shtëpia e profesor Zymës. Uh-huh. Unë jam këtu i dobët, i hodhi. Po, këtu jam, nuk e di sa vjeç, mund t'jem 2-3 vjeç, jam shumë. Kurse ky është Josif Plevneshi, një shoku im, komshi që rrinim. Po, qa vë djetoni ty, ku e kështë shpinë atë kërë? Ne jetoshim, unë kam lindur, nuk kam lindë maternitet. Aha. Unë kam lindë në shpinë e Met Kurdarit. Met Kurdari e ka pas shpinë aty ke Musa Juka, po. Edhe unë 4 vjeç jam shkëput nga jo shpinë. Qa zone fix fare? Fix fare është... kur shkon për në spital. Po. Rrugica ku shkon ke shtëpia e Met Kurdarit. A, ku ka qenë ambasada, rruga e Dibrës. Po, po. Ku ka qenë ambasada vjetnameze? Dikur, po. Po. Ajo ka qenë më lart e kemi pas ne. Ajo është dhe fëmijëria, pak a shumë lagja jote. Po, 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 aty është fëmijëria deri 4-5 vjeç kështu. Kurse këtu jam me vllajën, me Artilen. Kemi dal. Po, kështu nëna ka qenë. Xhamia është nga mbrapa? Po, po, mund aty tek... Atë gropa Skënderbeut që gropa, sa ishte mbërë? Skënderbeut, ta shti, aty kemi dalë të dy, unë mund t'jem... Vlaj mund t'jetë një 15-16 vjeç, me ndoj unë këtu. Si unë jam 5 vjetë me i vogël. Si ka qenë dhe familia, si ka qenë Tirana në këto vite, nëse shumë e vurë, Tirana ka qenë ajo që ka qenë, do më thanë, duke rujtë ato tiparet me konservatizm,
por Tirana ka qenë me njerëz të hapur, me njerëz të dashur, me njerëz shumë të mirë. Dhe po të shikojmë historinë e Tiranës, pranoj çdo gjë. Po, po, po. Kjo tregon që zemra e Tiranësit që është zemër shumë e madhe. Nuk diskutohet. Unë jo hera herës, por gjithmonë e quaj veten djalë Tiranës, jo pse Tirana është kaq e madhe, e quaj djem sepse un kalova fëmirin këtu. Por dhe në fshat un them gjithmonë rrënjët e mia në fshat. Sepse atje janë rrënjët e Lukës, e Kozmajt, e të tjerëve që janë që edhe nuk i njoh ose i njoh shumë pak. Ku bëre shkollën fillore pastaj këtu? Këtu jam në shkollën Vasishanto që ishte atëherë Arçikondi është ti. Këtu ishte busk, ishte një fush ku lunim. Un jam daja im është ai me topin. Filip Dimroçi, kurse unë jam përbriti, të dy ne jemi të shtrirë. Qa foto është? Kurse këto dje me vija, kështu që shikon, janë dy rusë. Qi? Po, këto janë rusë, por unë e kërkova Janin, këtë që ka një top të vogël, Jani Pelenchenko. Pelenchenko? Pelenchenko. Po? E kërkova në Ukrajin, kur ishi me ekipin kombëtar. Dhe? Por aji e gjetën vëndin, se ku ishte, ishte oficer. Po? Por ai ishte largu nga vendi dhe nuk e gjetën dot. Kja kishte një dëshirë. Jani Pelenchenko. Jani Pelenchenko. Po. Kurse ai tjetri është i vllai. Ai flisin shqip apo rusisht? Jo, jo, ai këto flisin shqip. Rusishtën e dinin, do të thotë. Po flisin shqip. Po. Çfarë prindrit e tyre ishin oficera, kështu punonin. Jo, jo, ishin bielogardistët që erdhën këtu, rusët e bardhë që erdhën nga Jugosavia erdhën këto. Ishte ajo ushtri që favorizoi mbretin Zog të merrte postin mas revolucionit 25-s si vjen. Edhe këta u vendosën. Edhe këta u vendosën, kishin ku të shkonin se ato kishin ngelë në Jugosavi, kështu që erdhën në Shqipëri. Po këta ndenjën në edhe në kohën e komunizmit, ndenjën apo po po netër, netër, nuk kërkuan të riadhësohen, një pjesë e mirë. Nuk student. Ju zgjodhët pastaj të shkonit. Po, në student mjekësi ishte 5 vjeçar, në vitin e dytë unë kam fillu të punoj për kirurgjim, për qeu kirurgjia. Dhe kam fillu, këtu jam student. Kjo është një foto student. Po, një foto e studentit. Unë shkova mas klinikës tret, edhe faktikisht kur unë kam marru, jam caktu kirurg në klinikën e tret. Pas disa muesh, për probleme partijake, dhe më thënë të njerëzve, jo partijake kështu që kuptojmë, por të njerëzve, sepse partit në për klinika duhet të kishin masën e dur, pa. U largova onë dhe aty erdi një tjetër, që ishe edhe formoshin këto grupet, edhe shkova në klinikën e parë. Atje, unë rash në dorë të një mjeshtrit maf, që quhet Petrit Gaqa, dhe gradualisht unë futa në grupin e kardiokirurgjisë. Por me profilin për të specializu për enë të gjakut. Në 70-ën unë u bëra pedagog fakultet mjekësis po? Dhe punonja sigurisht dhe u caktova të specializohem në kinë. Në kinë, por në 74-ën, 75-ën problemet e ushtrisë, partijet do të jepte një mësim krerve, shefave tonë, po? Pastaj kaloj një kohë dhe u treguem shirshme, edhe ato që ikën ishim ne më të rritë, si pedagog të fakultetit, dhe unë u caktova kryekirurg në Kruj. Në Kruj? Kam punu 4 vjetë në Kruj. Në Kruj. Dhe mas Krujës, ke klubi Partizani për të rikthy për sërin në spital. Aha. Por kjo ishte e pamundur, pas taj ndodhi një specializimi në Vjenë, dhe aji disertacioni pregatitur për mjekësi u kthy dhe u bë pasaj doktoratur në sport. Në mjekësin sportive. Edhe këshu unë bëra një kthes, po kthes shumë të fort, sepse ishte një dashuri e madhe dhe sigurisht Edi dashuritë e forta nuk përfundojnë mirë. Është vërtet. Sa e bukur që ka. Apo kjo është vërtet. Edhe besoj se edhe ti e di këtë. Po, po si jo. Keni pasur edhe çik atletizëm në rinin tënd, ke qenë mi dashuar me atletikën. Unë jam stërvit, ja këtu jemi, jam stërvit në Dinamo. Po, famshëm sa e bukur. Elias Maha është Pashko Naraci, Vincenc Kacagjeli, Ilija Maznikos është mrapa, dhe shok tjertë është ti. Këtë trajneri si quhet? Elez Maha. Elez Maha. Elezi ka një histori çuditshme, sepse ka dalë gjashtë në rrethin ciklistik të parë të Shqipnisë në vitin 1925. Shi. Po, a i ka qenë pedagogu im që në dha ato impulset e para të sportit, dhe unë arrita në atletik të jem
rekordmen për të rritur në kërcim snati, kam kërcim 185, theva një rekord të Justin Bebezigjit që ishte 182, i majtur disa vite, dhe ja këtu, për shembull, unë jam... Qa foto është kësë? Në, kjo është një foto shumë e bukur, nuk e di se si ka që luk, jo, por këtu është lartësia, 1.90 që unë e kisha si parashikim për ta kalu. E se ka pe dot? Edhe nuk e arritë dot, sepse pas e kirurgia, më lajnë qik mrapa, sportit, dhe pjesën e dytë suksesit tim e kam në kërcim me Shkop, kam qenë kampioni Shqipërisë, për të rritur gjithmonë. Për të rritur, kam pas disa rekorde, këtu është një kërcimi im, edhe është foto Shabani që ka bë këte. Kjo është në... Stadium Dinamo është tu? Besoj se Stadium Dinamo. Po, nga to palatë bra. Një sulm i gabuar është imi këtu me kratë hapur, por nejse, këshu ka qenë edhe foto, se është marë për foto kjo. Ndërko, jeta personale si ecë, do me thënë, në raport me këto fotot e karierës sportive dhe karierës mjekësore. Vera është, pram Vera, Dedja, me mbjemi në vajzërisë, është një shoqe që unë e njofta në spital. Edhe nuk thoshin kot njerëzit që doktori martohet gjithmonë me doktoreshën, sidomos dhe shumë njerëz e gjejnë bashkëshorte në punën e vetë. Ato njerëz janë të përkushtuar, se po t'i esh kështu, po mund të gjesh kudo, të përkushtuar të gjithë dhe unë, jo për t'i bërë një elosh vetës, po kam qenë njeri përkushtuar në spital, kemi kalu shumë kohë në spital. Kam vera mjekë, apo jo? Po mjekë stomatologe, kirurge, bile. Kirurge stomatologe, to. Baba këtu është 7 vjeç, nëna është 16 vjetë me arese baba im. Edhe duken edhe këtu duket diferenca. Qa ta në prindrit kure qove pra në verën këshpje, qa të tha? Jo, po ishte një gëzimi maf, pa tjetër ishte një gëzimi jashtë dhe konqëm. Por baba, kur ma ka përcjell, më ka përcjell me lotë. Vërte? Po qarki, ta shti tha për kujdeset e mija, do të marin fund këtu, tha. Të dorëzojt e këpra në verën. Do të ta shti je me pra në verën, si me dhe. Si e bre për vete pra në verën? Po qiko, ka nga ndë njëherë në një arsye që nuk ka arsye, vetë arsye. Po, e po këshu është, kjo, dhe më thënë, mendimi ishte lidhet me pamin e jashme njërë, se këshu duhet të themi, kjo është atrakcioni nëmër një. Pastaj, mirë kuptimi, bisedat, njërë dhe tjetërën, i kujtojmë nga njërë të dymë, se kemi anë në një moshë që nga pëlqen të kujtojmë ato gjërat bukre që nga ka ndodhë. Po, pranverën e kam dash gjithmonë, si njerëz, sepse pranvera është ambientu me mu, dhe në disa momente të vështira të jetës time, pranvera është gjinde para. Kjo është gruja. Nuk diskutoj. Apo jo? Nuk diskutoj. Kjo është gruja. Kjo është gjema. Kure, i kue, e marë më ndasë, në kue keni bërë në atë kohë? Po, në 72-shin e kam bërë ditën që është martu baba im. 23 janar është martu baba. Me 23 janar, ka qëllu e djelë dhe jam artu dhe unë. E bërë enkast për të kujtë? Enkast për këtë punë. Kuj bërë që vëndi, e mbanë më da për shpi? Në shpi, ku kishte vëndë të dhe. Jo, tha, akome s'ke filo restorant. 72-shit. Po qartë. Po qartë bërë në shpi, qava një murë dhe e bërë si banak për të shkëmbimin e pjatave. Për dalë pjatat, mezja parë, mezja dytë. E sa bukur. Shumë interesante. Këto janë, kjo është familje ime, Pranvera, Lila, Ada, që më kanë pritë mas në ndeshje jemi këtu. Më kanë pritë edhe ato me emocionet e mija, kanë jetu gjithmonë. Ada nga pas kolegi këtu në Top Channel, në Ada një ofimi. Ada është gazetare, Lila është punon në bankë. Sa super familje. E? Super familje ka. Besoj se po. Je krenar, besoj. Jam krenar. Kanë bërë gjyshe kështë gjyresh? Ja, pasi, unë jam, Davidi është djali Adës. Një David që të është i po formohet, gjitha i David, do të marri mu ja Davidi. Davidi do të marri mu është pak me i shkurtës e mu, por ja, po ja them të është i David, ti do bësh me gjatë si gjyshi. Do bëjt doktor do bëjt, apo do bëjt gëzëtar? Jo, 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 nuk imponoj asë njeri, se nga njëherë unë zdesha të bëjt mjek dhe e dashurova mjekësin, nuk i them, ta zgjedhin vetë dhe kanë kotë zgjedhin. Tani, kalemi që ke komtarja e futbolit ku ju keni qënë 20 e kusur vjetë, 20 e ca vite në atë stolë të famshë. Komtarja ka punën e përdiqme që... Fillim që nga trajnerët që ke kaluat, edhe se shof me një... Ja, kjo është një komtarja atyre viteve. Kjo është komtarja ime e parë.
Këtu masazhator ka qenë Ali Kastrati, masazhator i madh, apo jo? Po. Ishte me Partizanin dhe ka qenë me ekipin kombëtar. Kështu e kam filluar punën me Ali Kastratin. Doktor Mri këtu, doktor, lutem rike kjo foto këtu, që të kem ballore. Atëre nga sipër. Ti ai është Perlati, është shqytëri Reli Perlati. Ky është i Shkodrës. Zmjani. Luçi, Luçi, e kujtova. A Luçi, po. Luçi, ky është Axhiba, aty është ai Deliu Elbasanit Bjondi. Ky është Deliu Elbasanit. Pastaj është Axhiba Aljana Beti, aty është Petro Ruci, këtu është Poshtë Agustin Kola. Këtu kam Dash Bajazitin, këtu është Agustin Kola, këtu është Sanaj. Ose është Lir Luarasi ky portieri poshtë? Sanaj, kush? Lir Luarasi. Lir Luarasi është. Po, pra po, po, po. Ku aty është Lekbello, portieri tjetër Lekbello. Na tregu pak historinë doktor si filluat në kombëtare. Domethënë, kush që momenti ose kush u bë shkak që ju të fillonit në kombëtare? E që me talë nga specializime, unë isha i caktuar. Në 81-in, unë shkova me Loro Boricin, vetëm ne të dy, kemi qenë në Zvicër në kongresin e 8 të UEFA-s. Edhe atje, dhe më thënë, Loro ishe caktu për të qenë trajneri e ekipit kombëtar, unë për të qenë mjek, se ashtu ishte edhe kursi 8. Kur u këthim, mu më lajmërun që do të kesh mjek e ekipit kombëtar, po unë nuk filova akoma punë. Loro nuk filoj, sepse ju dhaj drejta shqyqëri relit të filante. Edhe me shqyqëri Relin kemi fillu dhe kemi qenë dy herë në kontakt me njëri tjetrin, një herë sepse i ku shqyqë, pasaj u rikthy për sëri. Me shqyqën ishte e fitore me Belgjikën, shqyqë ka qënë duhet? Fitore me Belgjikën, ne kemi pas një rast interesant me shqyqën. Në Belgjikë, ne ishim një me një në minutat e fundit, po maron të loja, kur Shifo, një futbolist i nivellit shumë të lartë, na shënoj dy herë, mërena 3-4 minutash. Por trajneri Belgjikës, erdi dhe në Poloni. Dhe kur unë me shyqin kishim dalë për të parë vëndin, a i kishim ledhe ekipin dhe për ju fliste. Por asë njëni nga ekipin nuk merte vesh gjuhën e ti. Por kuptoheshin, si me thanë. Sepse a i fliste për skuadrën, ju keni mundësit. Në konë që ne jemi futë mrenë dhe kemi gjetë trajnerin e Belgjikës, duke i folë ekipit të mëtar, a i u pre, do me thanë, se nuk dinte se si do të reagoshim ne. Po, por që i fliste, por që i fliste? I fliste që ju keni shumë mundësi të rrifni Polonin. Shi, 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 shi. Po, po, ishte shumë interesante. Edhe dollëm 2-2 atje atite. Shyqi e aprovoj që a i tishte, edhe mu më bërë shumë qefi. Shumë e vujtë. Edhe pasaj fillova të përkthejmë diçka rrëth fjalve të ti, thamë, urdhoni, flisni. Edhe a i foli për mundësi që kishim në për të amë poshë. Shyqreli ka qenë si tush trajneri parë gjatë kohës që ju keni qenë mjekë. Po, trajneri parë. Pasaj vazhdojnë me radhi, për mëndimi që. Mas shyqit erdi? Mas shyqit erdi... Bekushi, jo, Bekushi ka ardhë më vonë, apo? Po erdi Bekushi. Bekushi është i periudhës më të vështirë, 90-94. 94 ka qenë Bekushi. 94, pastaj... Pastaj u... Pastaj erdhen Astrita Fizi, Neptun Bajko... Edhe djetë historie e... Bile, mas Bekushit ka ardhë Neptun Bajko. Po, ka qenë dhe Din Zhega... Ka qenë dhe Dini... Dini ka qenë 2-3 vjetë një... Ka qenë edhe Brigeli... Po... Brigeli që ishte nga Gjermania Demokratike... Po... Dhe pastaj... Erdi Brigeli, po Brigeli moni me vete Axel Roz. Axel Roz ishte nga shkolla e Kölnit. Dhe me atë unë ne përvetësum, sidomos së proprioceptive training, ishte një stërvite që nuk njifesh. Po ne përpunum atë dhe Axel Roz më ka ndihmuar shumë për ta më pruni kaseta dhe ne bëm kaseta. Për Olimpikun kemi bë kaseta bashkë me Dimitraj Djakun. Dimitraj Skënderin, falni. Me Dimitraj Skënderin kemi bë disje për sportistët. I kemi fut në jetë, do më thënë edhe këto, ba. Dimitraj Djako, Dimitraj Djako duke që është Kanada. Kush? Dimitraj Djako që përmande. Po, Dimitraj Djako është në Kanada. E dimë se deshat përshëndesja që kështë e Kanadas, Bestik Meqet. Po, ja, kujtu me emrin, po. Edhe ajo është një i mafë, po. Edhe këta e personajë që... Kështë e Dimitraj Skënderi. Po, po, po. Kështë e Dimitraj Skënderi. Me që përmande me emrin. Po, shumë që kësit një liber me kopertinën e Bekush Birqes. Qa do të thotë këj liber për doktorën tonë? Këto është jeta e Bekushit, por në të njëjtën kohë jeta e Bekushit është lidhë me shumë jetë të tjera. E qartë. Por dominon jeta e Bekushit. Titulli i librit edhe e mendova këtë mirë, qëfar mund të përshtatej më shumë, sepse Bekushi ishte një mozaik i futbolit shqiptar. Do të themi këte. Dhe ajo titulli ishte futboli nuk është vetëm loj. Bekushi ka ndeshje gladiatorës me kundështarët e ti, me njerës balozat të ministrisë,
Bekushi e kishte gjithmonë veten, nën vete ka pas gjithmonë një minë që mund t'i pëlqiste në çdo moment. Po. Dhe Bekushi ishte trim. Nga Bekushi mësova stoicitetin, qëndrueshmërinë e njerëzit dhe trimërinë. Se sa ja ka marrë kjo nuk dihet, por Bekushi që njëri trim. Po. Edhe sigurisht zonat që po, urdo kjo është për juve. Rrofsh falënderit. Po. Po. Zona që rriti dhe edukoi Bekushin dhe sidomos jeta siç i erdhi e bëri Bekushin shumë të fortë. Mision të veçantë, e konsideroj futbollin mision të veçantë, kështu thotë. Mision, dhe mision të veçantë. Nuk është toj vetëm. Ja edhe një libër i bukur që na vjen nga doktor. Me kë ke pas doktor në një episod bukur nga këto lojtarë kontare gjatë kohës që keni qenë gjë që të kujtohet? Kam pas një episod që nuk ma prishi askush dhe kjo tregoj se kush ishte Luka për ata. E kuptoj. Se dhe kjo duhet tregohet faktikisht. Unë bëra një libër të ushqyerit në sport. Aha. Ne nuk kishim një libër të tillë, po. Nuk kishim një libër të tillë, por tash ky libër duhet të sponsorizohesh. Aha. Edhe unë marr foto Srakoshën. Foto thash unë më vjen turp ti mbledh atë them ta botojmë këtë libër. Po pra po. Bën një lloj elektoratit, si më thon. Ti marrin votën këtyre. Po. Dhe faktikisht ata e dhanë gjithë votën. Kërkuan të më japin hapçin portofolin merr sa dush do të thojë jo. Juve do t'i dani gjithë në mënyrë që ta votojmë aq sa kërkohet. Dhe sigurisht nga botimet unë nuk kam marr asnjë gjë dhe s'du të marr asnjë gjë. Të ushqyerit thjesht, të ushqyerit në sport. Në sport. Pa. E botuat pastaj librin apo jo? Po po, e u botu libri dhe kam shkruajt atë. Libri është botu në kohën kur nuk kishte Shqipëri. Me kontributin. Edhe kam shkruajt aty. Në kohën kur nuk kishte Shqipëri, nga tronditja e 97-98-s, ishte futbolli që tregonte se ekzistonte Shqipëria. Sepse neve vazhdoshim ciklin ton të punës. Por një lojtar nga këta që dëmtohej, që do të lundet edhe çiki dëmtuat, për shembull, ku diun, Alban Bushi, Iglitare këto. Pa, pa, Alban Bushi kam histori të madhe me Albanin. Më tregoni një Alban. Në jemi në Gjermani, në Kaiserslautern kam pushtype dhe ndjoj hapat e një sportisti që po bënte nxemje pa lejen e askujt, mas kurrizit ton. Edhe vite tek mua Luka i thuj Neptunit të më fuse do bëj gol. Moret drejgjit dash, po qërë bërë, po rrimë mërë këtu njëherë qërë, ne kemi halin tonë. Sigurisht rezultati ishte 2-1, po. Një gotë shumë të bukur që ka bërë Akli, po, po, dhe po, këj po, po. Vazhdojnë dhe Bushi ishte një vulkan, Tarpa. Edhe këtu e kishte të zezën e vetë, e di pse, sepse a i konsumohë shumë, për para gares a i konsumohë të shumë, ëndëronë të shumë, mendonë të shumë, nuk besoj të ketë njeri nga të gjithë lojtarët që kanë kalu që të kishte kaq ëndra të madhështore siç kishte Bushi. I çuditshëm, i çuditshëm, i çuditshëm. Dhe ishte goleador. Për herë të parë me Bushin kam përdor autogen training. Ç'është kjo? Autogen training është një meditim personal dhe ti mendon në kushtet kur je tamam keq, ti mendon që je mirë. Dhe kanë gjetë rezultate shumë të mira njerëzit, kanë gjetë qetësinë e vet. Për shembull, mund të mendosh që po do të flesh, për shembull, vjen gjumi, pa. Ka disa formula të veçanta dhe ti fillon të dremit. Unë kam vu studentë të flejnë. Si. Ta besosh këtë? Sa interesante. Na vunën gjumë doktor, sigurisht nuk e kam bërë të thellë. E kam të qartë. Se ka momente që njeriu ngel, për shembull, kur thua dora është e rënd dhe pa. Dora ngelet e rënd. Për shembull, mendon sikur e ke këtë dorë në ujë të ngrohtë. Po ti se ke fut në ujë të ngrohtë. Mendon, nëse mendon mirë, po ta masim me termometër kutan të lëkurës këtu. Këtu është 36, këtu është 45 gradë. Pa e fut dorën në ujë. Ky është autogen treningu. Wow. Tash ti Bushi filloi të bëj disa gola në këtë kulumte në Stamboll. Po. Greqin Turqi ka qenë. Jo, në Stamboll ka qenë atko. Ha, në Turqi, edhe po? Edhe po bonte gola, mirë po duke bë kështu autogen trening dhe duke shënu. Erdi një moment nuk po shënon dhe merr telefon. Doktor, s'po bëj më. Pse më rtha kështu? Po kjo metodë do të bëj gjithë botë të bëj. Edhe me Bushi që ta po mendoj golin dhe po e bëj. Po mendoj golin, ta bëj si ta bëj tash, s'po bëj më. Bushi do bësh qetësi er, pastaj do fillosh prap. Edhe kështu.
Dhe një po kjo skela, lala, në të dhërin e gjopër këtë tjerë, që janë një... Skela, një fenomen i vërtet, e këptan të i sportin tonë. Lala, gjithashtu besoj. Kam përkthy një libër nga Banks Bow, i morëm leje autorit, është pregatit e fizika në futbol. Edhe... I thamë basketbol, ne nuk kemi lek të pagujmë, do të najapësht, a i najdhat drejten. Dhe unë qarë bërë, a libri Banksbot, pa lejnë e Banksbot, nja hoqa gjithë fotografit. Dhe vuna fotografit e ekipit kontar shqiptar. Ja. Pa. Të gjitha janë, fillon me agjin, pa. Sepse a i ka qenë një loj, me skelen që janë të pa. Dy një tip, pastaj... Hasi, besoj dhe jetë Lorik Cana. Hasi, jo, me Lorikun unë kam... A, po, kejkë kur, ka, me Lorikun. Po. Hasi një lojtari, jashtë zakonë. Bledar Kola. Qipi Gjumba. Ushin gjithë. Taho. Po, upuk. Lojtarë të jashtë zakonësëm. Por shumë, po të ishin marë, më përparë, në kim komitan, do ishin të tësoj. Por të ashti, edhe kryqyteti ka lujtë role pozitive, të bine, por është metropol dhe i merë më mirë njerëzit nga metropoli. Se i kanë edhe të njoftur edhe kështu. Kjo është një foto shumë e dashur. Por me këtë do doja ta mbyllja sot bisedën me ju, doktor. Në vitin 1981 ne pregatisim Partizanin për ndeshje me Celticun edhe me Malmoën FF që do të bëjmë. Po, kupat. Këtu jemi në Pogradec, Panajot Pano i madh, jashtë zakonshëm, po, edhe një trajner shumë praktik. Panajotin e vinim gjithmonë. I thoshim Ilir Lames, se ishte Ilir Lames, e si më kujtu. Ilir Lames, i thoshim Gjuj, Iliri kishte kupën e Gjurit kaq. Po. I binte, nuk ja gjente mirë kohën. A ishte i fort, ne i thoshim Ariu i bardh. Ariu Polari, i thoshim ati, dhe ishte një sportist shumë i nevojshëm për Partizanin, po Panajoti kishte atë stilin e vetë, tang, me një me atë shpejtësi ekzekutimi. Pra ishte një prakticitet, dhe bekush bishte me mençurin e vetë, e gjeti të jetë pranë. Panajoti dhe na ka dhënë një ndihmë shumë të madhe. Por shembull ndeshja me Austria Memphis, ndeshja me Celticun, ndeshja me Malmoën ka qenë ndeshje të veçanta që i majnë mend edhe shumë njerëz. Po, ndeshjet vaje kanë qenë. Që kanë qenë ndeshje të mëdha. Doktor, të falenderojmë për të bisedë. Asnjë. Na kënaqëm pas ditën. Na dhe çik sportivitet nga ai që ke ti, po dhe zemrën e madhe që ke patjetër që ndave me ne sot. Ne të urojmë suksese në pension apo në këtë jetë tënde. Sidoqoftë, presim se ti duket se i ke qef votimet dhe voton her pas here. Keni projekt në plan të ardhshëm mbas saj të bekushit apo jo, plane ka shumë. Çiko, neve kemi përfunduar me Leonida Toskën, dhe Aristit Dhimën, kemi marrë një libër që i takon në fjalorit enciklopedik sportiv të